Nderuar gazetar, vazhdojmë edhe sot paraqitjen e fakteve korruptive nga bashkia e vogël, por me korrupsion të madh të Vaut Des. 741 milion lek i ka alokuar bashkia e Vaut Des një firme private për të pastruar territorin me një kontrat 3 vjeçare. Komuniteti lokal ka protestuar më 21 maj 2021, para se të firmosej kontrata, por qëndrimi tyre ka rënë në vesh të shurdhër. Për më shumë të ndjekim videon e protestës. Me pankarta dhe thirrje kundër kryetarit të bashkisë Mark Babani, banorët e Vaut Dejës dolën në protest. Akuzat e tyre në administratës lokale janë përritje taksash, si pas tyre në mënyrë abuzive, si dhe mungesa e ndërhyrjeve në teren për pastrimin e mbetjeve. Pra është një vjedhje e hapur, një paftyrësi e pashoqe që i bëhet degradimit të taksave të qytetarëve të bashkisë së Vaut të Dejës. Dhe bëhet fjalë për kontratë shërbime pastrimi, e cila kryen nga bashkia pararendëse me rreth 100 milion lek në vit, e bënte vetë bashkia. Pra me gjysmën e shumës që ka faturuar krye bashkiaku socialist Mark Babani. Këtu është edhe kontrata që glabëron dy fishin e shumës për pastrimin, ndërkohë që bashkia e realizonte vetëm me 100 milion, kontrata është 200 milion dhe më shumë. Nuk është vetëm shuma e akorduar, por dhe mjaft detaje tjera ku fshihet djalli i korrupsionit të kësaj bashkie. Për shembull, për llogaritja e fondit limit është bërë bazuar në të dhëna fiktive, në numrin e popullsisë sipas Ministrisë së Financave, dhe mbi të janë përllogaritur sasitë e mbetjeve për banor. Në fakt, duhej marrë si bazë numri real i banorve në këtë bashki, i cili është shumë herë më i vogël dhe për rrjedhoi fondi limit duhet të ishte më i ulët. Këtu kemi dhe dokumentin përkatës të specifikimeve teknike cilat i ka ndërtuar bashkia për të justifikuar dhënien e shumës për pastrim. Në kontrat parashikohet shërbim pastrimi në masën 90% të territorit të njësisë administrative Temal, Vik, Mnel dhe Shllak. Ndërkohë është krejtësisht e pamundur diçka e tillë, pasi në këto zona rrugët janë të pakalueshme për makinat e pastrimit për arsye të terrenit të vështirë malor. Për më shumë detaje të ndjekim videon përkatëse të ish drejtorit. Shërbimin e pastrimit në bashkinë e Vaut Des në atë kohë e kemi kry vetë si bashki me mjetet tona. Dhe mendojmë që e kena kry mirë shërbimin e pastrimit, nuk kishim nevojë për të ndërim. Kena bërë të mujtë në realizimin e pastrimit në disa njësi të bashkisë e Vaut Desit, njësi Bushat, Vaut Des, kena shku deri në Koman. Por duke mos patur të mundur mbulimin 100% të territorit. Arsyeja? Njësi të administrative Shllak dhe Temal para arsye edhe të terrenit dhe të komunikimit, sepse rruga më shkuan dhe ishte, nuk është kene mujtë dhe nuk e kene realizu. Dhe gjohë dhe shiet qartë, me gjithate, bashkia në shtojtësën numër 2 kërkon që për zonën semi-urbane do blien 100 kazane metalike të dzinguar 1100 litrash dhe për zonën rurale 200. Si pas dokumentacionit, nuk ka asnjë zë në situacionet e korrik 2021, korrik 2022, që tregon se janë bler kazane. Por nga ana tjetër likuidimet, e theksojmë, nga ana tjetër likuidimet janë bërë krejtësisht të plota. Në videon që do paraqesim në fund, një gjë të tillë konfirmon dhe vetë zonja Nurie Çelepia, administratore e njësisë Bushat, si dhe antare e komisionit të monitorimit. Bashkia pra kishte mjetet e veta me cilat ka ofruar një shërbim cilësor ndër vite, konkretisht mjetet të viteve 2012-2014, ndërko që bashkia re lidh kontratë re dhe e ofron këte shërbim me mjetet të vitit 1996-2003 dhe 2008. Shihni skandalin, këto
Kjo foto tregon mjetet që ka vënë në dispozicion bashkia e re e Vaudejës si pas kontratës. Shihet gjendja e mjerushme e mjeteve me cilët do bësh pastrimi. Ndërsa fotot këtu përkatëse tregojnë mjetet që dispononte bashkia para se të bësh kontrata dhe përdorishin mjetet 1996-2003, mjetet 2012-2014, krejtësisht në gjendje pune të reja që nuk ndodhin as ambientin, por që u lan në tako të papërdorshme nga bashkia sepse duhet bënte kontratën dhe të vithte paratë. Në preventiv, mëtej, është parashikuar të likuidohet çdo muaj kompania Leka 2007 dhe për zërin depozitim mbeti është në landfillin e Bushatit. Kjo jo vetëm në kundërshtim me ligjin, por dhe jashtë çdo logjike ekonomike, pasi ndërkomunalja e Bushatit është shoqëri aksionere ku 100% e aksioneve i ka vet bashkia Vau Ideës dhe ajo duhet t'ia bëj pagesën drejt për drejt ndërkomunales dhe jo t'ja kaloj lekët firmës private. Pra bën dy operacione financiare, ndërkohë që nuk ka nevoj fare, ja ku është dhe ky dokument që e vërteton një shkelje të tillë. Në vazhdim referuar akt konstatimit të anti-korupcionit, kompania Leka 2007 ka paraqitur kontratë qiraje me subjektin Alco Impex për marrjen me qira të dy mjeteve. Ndërkohë në buletinin numër 95, njoftim fituesi, rezulton që ky operator ka qenë pjesëmarrës në këtë procedurë dhe është tërhequr. Pra Alco Impex është tërhequr, ndërsa fituesia i merr me qira mjetet. Kjo vërteton paracaktimin e fituesit dhe se ky tender është një aferë e madhe korruptive nga ana e bashkisë Vau Ideës në bashkëpunim me operatorët ekonomik pjesëmarrës. Kemi dhe buletinin njëkohësisht krahas aktit të konstatimit që vërteton që fituesi është i paracaktuar sepse kanë hyrë në bashkëpunim për dhënien me qirat mjeteve që nuk i dispononte kompania që ka fituar. Në vazhdim, në njësinë administrative Shllak, Temal, Vig, Mnel është parashikuar në masën 90% pastrimi dhe pagesat për këto njësi janë kryer në masën 100%. Nga verifikimi në terren dhe dëshmit e banorve të këtyre njësive, rezulton së shumë e rëndësishme se në këto njësi nuk është kryer ky shërbim, ndërkohë që parat janë dhënë. Të shohim dëshmit e banorve të fshatrave përkatës. Fshatar të usnjofin kush a me të rinë, kush pas të rënës, kush vinë me popër me të rinë, asë për asë i gjonë. I shifë një vetë, si nevoj me pyjtë se të kalë zënë puna, apo avën e kush me të rinë ashtë unë? Ja. Asë në i fshat tjetër, asë në shëtit që ne ishi mu i të nuk shef se vje kush mu interesu për me të rinë, asë për kur gjonë. Kretë mirëmajtja rrugës, ku ai punëtor, lënë ma për me të rinë, pas të rinë. Dhe për kush e me të rinë, këtu zbojnë të fjallit, ja. Për pas të rinë, asë ka prej 6 vjetë si nuk ka mirë majtë rruga shlagut prej në drisht e dhejnë shlag. Betëm që a majtë me forzat tëna, ju pritë me pas kosha, për koshat sa në problem këto. Vetë koshat e metrinja nuk kanë me që a marë këto. Pra, ato metrinja që këta banor i konsumojnë, i bajnë në mënyrë në vetë, ose i groposin, ose i digun në mënyrë në vetë private. Në grupin e monitorimit të zbatimit kontratës, për njësin administrative Temal, Vig, Mnel dhe Shllak, nuk ka asnjë punonjës nga këto njësi që monitorojnë zbatimin e shërbimit. Si mundet, një punonjës i monitorimit të kontratës të gjendet njëkohësisht në dy njësi administrative. Kjo vërtetohet si pas proces verbalit të mbajtur nga bashkia Vau Ideës, ndërkohë vet drejtori i shërbimeve ka firmosur për ofrimin e shërbimit në këto njësi. Ja ku është edhe proces verbali. Dhe të ndjekim dhe videon e drejtorit shërbimeve, ndërkohë,
Janë disa zona që përfshihen, përfshihet Shllaku, përfshihet Komani, përfshihen disa fshatra ku nuk ka as infrastrukturë, pra ata njerëzit paguajnë taksa, edhe shërbimi nuk ju kryhet. E keni pastruar ndonjëherë Shllakun? Po, është pastruar. Me çfarë, për çfarë? Sa banorë? Por zonë rreth pa banorë në Letra ka një rreth 55.000 banorë. Keni vënë kosha plerash në Shllak? Tash unë tash do të me, tash në u drejtoni. A keni vënë, sepse unë e kam parë në kontratë që keni vënë. S'kam vajtë e kam parë dhe vetë. Por duhet ta di nga ju. Këtë ka pas firma që ka marrë shërbimin. Por ju keni firmosur, ndërkohë edhe keni monitoruar në teren. Normalisht si drejtori shërbimit, nëse s'keni monitoruar vetë, ju keni besuar monitoruesve. Tash pra drejtonu me shkresë edhe mund të rëtëj. Ju jeni në dieni, zotri, kështu që nuk ka nevojë të drejtojmë me shkresë. Nëse ka një përgjigje mund në e thoni, nëse nuk ka ta the mund përgjigjen. Të the mund se a është pastruar ajo zonë dhe a ka, ka kosha plerash. Ajo zonë nuk ka rrugë, zotri. Unë kam qenë vetë në të gjitha ato zona që janë të parashikuara në ato tender, me qënë se ju nuk doni të thoni, po ju a themun në sy. Dhe një pyetje tjetër, në të plan, me qëfar e qoni kamionin e plerave? Shive. Se unë vajta me gomarë. Ta janë pyetje dojdo një ma mirë kretarit pashkis. Pra është e qartë, gjithka del e pasër nga dëshmia e drejtorit, referuar specifikimeve teknike dhe kontratës, frekuenca e grumbullimit në zonat semi-urbane, shërbimi grumbullimit mbetjeve do të ofrohet çdo ditë si pas kësajt 7 ditë të javës. Ndërko, si pas ish punojësit shërbimeve, pastrimi për këto zona është bërë 2, maksimumi 3 herë në javë, nga 7 ditë si që parashikohesh në kontratë. Konkretisht, për njësinë administrative bushat, shërbimi ofrohet për 8 fshatra, kur kjo njësi dhe si pas administratores Nurie Çelepia, në fakt ka 14 fshatra dhe shërbimi duhet të përfshi 100% këtë njësi. Për më tepër të ndjekim videon e Konrad Nikës. Sa ditë në javë punoni ju? Dhe në çfarë formë është bërë pastrimi? Ne kemi punu me makinën e pastrimit, 2 ditë, 3 ditë në javë. Merim poshat e mbetjeve. Keni bravizur në personë të njësisë administrative? Po, në personat njësisë administrative poshat po, në gjitha zonat. Unë përpëndi disa zonat të tjera kanë qenë shumë problematike. Problematike? Shumë i mirë, shumë i organizumë. Jemi mënu të bëjmë atë punë, si i thojnë me mishë e me shtirë, sepse ma atë rokë këna majtë dhe familje. Si procedonit, në qëfar urarë është njësit? Orarën e njësim nga ora 8 dheri në 4 pazites. 8 njësit dheri në 4 pazites. Ok, shumë faleminderit. Zëri në fshirje rrugësh me vlerë 102.97 milion lekë, nuk janë përcaktuar se cilat rrugë pedonale apo sheshe fshatrash dhe qyteti do të fshihen. Duke lënë hapësirë për abuzime fondet, pa kuptuar çfarë janë, trotuare apo rrugë, do të fshihen apo do të lahen, me mjetet teknologjike apo me dorë, mënyrë primitive. Për vetë pozicionin gjeografik saj bashkie, si dhe për infrastrukturën rrugore që ka, pasqyrimi i këtyre shifrave me pretekst fshirje rrugësh është vjedhje e hapur dhe pastër. Bashkia Vau i Des është ndër bashkitë që ka sipërfaqen më të vogël rrugëve për banor në administrim të saj, pasi akset rrugore kryesore janë nën administrimin e DPRSH-s. Ndërkohë në listë pagesat e bashkisë janë edhe 11 punonjës për mirëmbajtje rrugësh, 7 punëtor pastrimi dhe 5 pastruese rrugësh. Pra, ndërkohë që jepen parat për një firmë pastrimi, bashkia nga ana e saj jep akoma para për pastrimin e rrugëve duke paguar 11 punonjës për mirëmbajtje, 7 punëtor pastrimi dhe 5 pastruese të tjera rrugësh. Në kontratë, duke bërë Vaun e Desa Teksasin, thuhet se do të fshihen mbi 3 milion metër katror. Këtu është justifikimi.
Pra, vau i des, bashkia më e vogël, na doli që duhet pastroj 3 milion metra katror, sepse çudit në Shqipëri nuk kanë sosur. Dhe këtu janë dhe list pagesat që vërtetojnë ekzistencën e këtyre punojzve, janë të vizuara në ngjyrë të verdh, emrat e punojzve, në vazhdimësi, ja ku janë punojësit, emrat që marrin pagën si punonjës pastrimi në bashkinë Vau i Dejës, dhe ndërkohë që paguhet edhe firma për kace. Për të mos i lënë me kaq surprizat, në kontrat kërkohen 10 fshesare, ndërkohë që administratorja njësisë, njëkohësisht edhe në komisionin e monitorimit, thotë se ka vetëm një fshesare. Ta dëgjojmë në përmjet videos, dëshmin. Sa fshesare janë, zonja Mëri? Sa fshesare janë që bëjnë në pastrimin në rrugën? Jo, fshesare një kena. Vetëm një fshesare. Po ndërkohë sa fshatra për fshimin e si janë një sa vjetë? 14. 14 fshatra? Po. A janë të gjithë fshatra të përfshirë nuk të tender pastrimi apo ka? Po, patjetër, patjetër, po, patjetër që janë përfshirë. Ju si monitoruese në ndjenjën tuaj, sa ka zanë kanë në Justin administrativ? Por zonë me saktë, nuk e di sa është e saktë numri ka zanave, ke parasysh. Por këtë javë do të dalim monitoru bashkë me atë drejtorin e pastrimeve që firmën për kace, me pa, ku ka kazana tepër edhe ku mungojnë. Se kanë pru një pjesë tenderit, dhe në thaj, do të dalim në javën që tim, ti shikojnë, ti monitorojnë, për shumë të 4, bëjmë 5, a kuptojnë? A janë zëvëtsuar të kazanë në tjenë një kujë, sepse në pamë disa kazanë në pak me probleme, ose nuk ishte pare, ose ishin shumë të djetuar të konsumë. Për zonë, ata, të i pru pjesë-pjesë janë, a kuptojnë? Pjesë-pjesë, një pjesë ta i kam pru, se kam komuniku para 2 ditë dhe metë. Po, për shumë monitorojnë, për sa kohë është pasron kjo kompani, me që nëse nuk që ka bura të ma zëvëtsimi? Për zotën të shikoj. Përveç se vjedhës e administrata bashkisë është edhe paksa magjistare, pasi bënd mundur që punojnësi Gzim Doj, i cili konfirmon që ndodhet në Londër, që më datën 27 shkur 2022, e ka firmën e ti të hedhur në proces verbalin e marjes në dorëzim më datën 4 mars 2022. Le ta dëgjojmë Gzimin vetë për këtë gjë, në përmjet dëshmisë ti. Për gjithë këte seriale abuzimesh me taksat e qytetarve, por edhe për shkelje të rregullave dhe procedurave të prokurimit publik, e rithekësojmë Partia Demokratike me numër 41 protokolli, datë 36.2021 është drejtuar me prova dhe fakte SPAK-ut, ja ku është edhe padia e dërguar në SPAK. Në fakte kemi shfaqur disa herë, por është domosdoshme ta rishfaqim përsëri, sepse kërkojmë dhe duam që SPAK-u të vihet në lëvizje. Kjo ishte panorama e fakteve rënqethse, abuzuese, me element qesharak, por shumë tidhura, sepse këto fakte tregojnë qartë se si vidhen taksat e qytetarve dhe si menaxhohen dhe abuzohet me to nga bashkia Vau i Dejës. Por nuk është vetëm bashkia Vau i Dejës. Dëshmitë që vijnë nga qytetarët tregojnë që këto abuzime kanë ndodhur dhe ndodhin dhe në bashkitë e tjera. Por Vau i Dejës duhet shërbeje si shembull dhe në pas të vazhdojmë edhe me tjerat. Dhe shihet qartë që nëse bëjmë një analogji me shprehjen e famshme, pas çdo kryebashkiaku të korruptuar, qëndron një kryeministër akoma më i korruptuar. Faleminderit, jemi të hapur për pyetjet që do na drejtoni në lidhje me aferën apo pyetje që mendoni se duhen bërë. Duhet fikun këte ndoshta.
të denoncimeve që bën Partia Demokratike prej 2 ditësh ka dytë mandatuar radhë të demokratëve për gjetur një zgjidhje të përbashkët për të dalë në kandidat për të dalë me një kandidat në zgjedhjet lokale. Në çpik janë këto negociata mes jush dhe palës tjetër. Faleminderit. Falenderoj për pyetjen e di që ka një interes shumë të madh nga qytetarët dhe demokratët në lidhje me fazën e negociatave, ose të bisedimeve më sak, sepse negociatat presupozojnë ekzistencën e palëve, ndërsa bisedimet nuk kanë palë, janë bisedime ndër vedi, ose ndër veti, që ne i kemi zhvilluar dhe i zhvillojmë në vazhdimësi. Nuk kanë munguar bisedimet, kanë qenë intensive. Unë personalisht, në pozitën që jam, zoti Bylykbashi, zoti Paloka, zoti Noka, vazhdojmë të jemi në bisedimet vazhdueshme për atë që ne kemi konsideruar si problemin kryesor të demokratëve, që është bashkimi i demokratëve. Dhe përballë këtij interesi nuk kemi konsideruar asgjë për sa i përket deklaratave emocionale, qoftë tonat, qoftë edhe të tjerëve. Dhe do vazhdojmë të bisedojmë, sepse ajo që duam të arrim është pikërisht kjo, bashkimi i demokratëve. Është realizuar në mënyrë horizontale, në bazë demokratët janë një zëri për vendimarrjen, për zhvillimin e primareve, për nxjerrjen e një kandidati. Duam që bashkimi të jetë dhe vertikal me zërat e deputetëve ndryshe. Dhe këto janë bisedime që janë në vazhdimësi, por kanë marrë formë më mediatike apo paksa më gjysë zyrtare, ku është kërkuar gjetja e një negocimi. Do vazhdohet biseda në nivele deputetësh, nuk do reshtet së biseduari dhe nga ne që jemi pjesë e grupit parlamentar, për të unifikuar grupin parlamentar dhe për të unifikuar qëndrimet tona politike në vazhdimësi. Mos harrojmë që kemi pas një kërkesë që të kemi një qëndrim për reformën zgjedhore, e ardhur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike si vendimarrje e Këshillit Kombëtar. Mos harrojmë që të gjithë deputetët e Partisë Demokratike në vazhdën e bisedimeve janë pjesë e grupeve politike të punës në drejtimin e qarqeve për aksionin politik dhe për zgjedhjet lokale. Dhe kjo pjesa nuk është diçka e re e dalë nga një situatë inekzistente, por si pas gjykimit tim është një vazhdimësi naturale e bisedimeve me synimin dhe qëllimin për të arritur bashkimin ton, që është një thirrje që sot demokratët e kërkojnë, qytetarët e presin, që na ndihmon ne të kemi një kandidat vetëm që potencialisht duket se rezulton fitues në tërsinë e bashkive. Mirpresim çdo lloj bisedimi që sjell në tavolinë bashkimin edhe vertikal tonin, por që i shërben dhe daljes i kandidatit dhe bashkimit të gjithë demokratëve. Tina Skënderi nga 2CNN, zoti Poçi, nën kryetari i Partisë Demokratike, duhet t'ju pyes se sa të vërteta e shihni, le të themi, zgjatjen e dorës nga grupimi Ali Bej për këto negociata, ku ndërkohë në deklaratën e zotit Bardhi pam që ai tha se ky bashkim pra i demokratëve ndodh vetëm për zgjedhjet dhe çështjet e tjera nuk ndalohen, pra siç është ajo e ankimimit në gjykat, pra për ato çështje që duhet thënë që është ndarë Partia Demokratike, ata sërish nuk heqin dorë. Si do të ndodhë ky bashkim dhe sa e besoni ju në këtë rast kur ai e deklaron hapur se ky bashkim është vetëm për zgjedhje? Tani nuk besoj që un kam kompetencën që të gjykoj vërtetësinë e deklaratave të kolegëve të mi, por të gjithë ne, duke përfshirë ju dhe ne, vërtetësinë e shën në raport me faktet dhe veprimet konkrete, sepse gjithmonë faktet dhe veprimet janë ato që konkludojnë edhe fjalët dhe idetë. Dhe përderisa kemi ende fakte dhe veprime që nuk janë tilla që shkojnë në përputhje me deklaratat, sigurisht ju mund të keni ato dyshimet tuaja apo opinioni apo qoftë edhe ne. Dhe në vazhdimësi kur ka deklarata dashamirëse për bashkim, për bisedime, thash, ne jemi të hapur, i mirpresim, sepse i shërben bashkimin demokratëve, por duhen shoqëruar edhe me veprime reale, konkrete, sepse janë proceset ato që na bashkojnë Partinë Demokratike. Mendime ndryshme ka pasur dhe do ketë, dhe mendimet ndryshe e shëndoshin një parti politike. Në rastin konkret, bisedimet duhet shoqërohen me tërheqjen e ankimimit, të shoqërohen, nuk po themi që janë kushte, nuk është kusht, të bashkë shoqërohen,
të bashkëshoqërohen me futjen në procesin e primarve, angazhimin real konkret, dhe të deputetve në grupet e punës politike të ngritura për zgjedhjet lokale. Është detyrim natural dhe i domosdoshëm politik i çdo deputeti që të jetë pjesë e grupit politik të punës Partisë Demokratike në qarkun ku ai është zgjedhur me votat e qytetarëve. Pra, jam dakord me ty që çdo deklaratë përbashkuese që ka brenda dëshira duhet të konkretizohet me veprime dhe procese politike. Deklaratat jashtë veprimeve dhe proceseve politike humbasin vlerë dhe shkërmoqen si deklarata dhe ruajnë vetëm ato dyshimet e shumta të insinuatave që mund të ekzistojnë. Po nuk është edhe njëherë përsëris kompetenca ime që të përcaktoj shkallën e vërtetësisë së deklaratave të tilla. Edhe një pyetje sa i takon primarëve, patëm zotin Berisha disa ditë më parë në një deklaratë ku tha se të paktën për bashkitë të mëdha primarët do të mbyllen në muajin tetor. A kemi në një datë se kur demokratët dhe ata simpatizant Partisë Demokratike do të kenë një datë fikse se kur do të votojnë për këto kandidat që pritet të vetë propozohen apo edhe të propozohen nga kryesia e Partisë Demokratike? Po, Arsina, jemi duke kalkuluar datën më tafërt të mundshme, me qëllim që të kapim kohën e humbur, duke shoqëruar edhe me një sondazhim të imët në bashkitë e mëdha në raport edhe me vlerën dhe potencën që do kenë kandidatët që do dalin nga propozimet e antarëve të Partisë Demokratike, mund edhe të vetë propozohen ose mund të propozohen nga forumet drejtuese të Partisë Demokratike. Në këtë rast është momenti që edhe deputetët që duan atë bashkimin dhe vërtet duan bëjnë dhe bisedimet të përfshihen në procesin e propozimeve me emra konkret, real, gjë që fakton dhe realizon në pjesën e dëshirës për të bashkuar. Çdo kandidat futet në garën e votës së antarit dhe simpatizantit, qytetarit në fakt, që ka mbështetur ose nuk e ka mbështetur ose është gri të Partisë Demokratike. Boçi Eugjin Mustafa Raja, BC. Një pjesë e madhe e videove që juve ju referuat në denoncimin tuaj janë pjesë e një investigimi të emisionit Piranja në ABC, ndërkohë që nga ana tjetër edhe për disa ditësh ju jeni përfshirë në një denoncim për Bashkinë e Vaut të Dejës, ndërkohë që nuk ka asnjë reagim nga institucionet e drejtësisë. A është kjo një presion ndoshta pozitiv që ju i bëni drejtësisë duke publikuar fakte të atyre që ju konsideroni afera në këtë bashki, dhe do tjetë ky një skenari ngjashëm edhe për bashkitë të tjera në prag të zgjedhjeve vendore? Unë mendoj që duhet heqim fjalën presion, sepse sado që i vendosim cilësimin pozitiv, duket sikur trysnohet drejtësia, qoftë edhe pozitivisht. Unë do e cilësoja si ndim që ne japim organeve drejtësisë që ato të kenë në dispozicion dokumenta apo video të ardhura dhe nga mediat investigative të emisioneve të tilla dhe që të konkludojmë punën e tyre në raport me atë që është pretenduar si aferë korruptive, jo në një rast, por në shumë raste. Dhe nuk do ta quaja fare që marrëdhënia me organet e drejtësisë përkeqësohet në këtë rast. Partitë politike në radhë parë kanë në fokus tyre interesin publik dhe kur ky interes shkelet, atëherë është detyra partive politike që të ngrejnë zërin. Dhe ne po bëjmë thjesht detyrën tonë dhe detyra jonë në koordinim në të njëjtën gjatësi vale me dëshirën që ka SPAK për të mbrojtur interesin publik, është një ndim shumë e madhe. Unë kshu e shoh dhe kshu e gjykoj. Dokumentat që ne kemi po duan i vëm në dispozicion sepse nuk mund bëjmë kallëzim tjetër, kallëzimi është bërë, madje edhe informacion kemi kërkuar, akoma s'kemi përgjigje nga SPAK për këtë gjë, por që ne do vazhdojmë detyrën tonë në mbrojtje të interesit publik dhe do jemi në mbrojtje të interesit të çdo qytetari duke denoncuar çdo aferë korruptive pavarësisht nga vjen. Vjen nga një bashki e vogël që nuk duke sigur s'ka rëndësi, qytetari është i barabart kudo, qoftë në një bashki të madhe, qoftë në një bashki të vogël, apo vjen nga një bashki e madhe si Elbasani, që ka dhe raste të tilla, apo vjen nga bashkia Tiranës, që kemi denoncuar shumë raste të tilla, të lidhura të dyja bashkitë me inceneratorët, për shembull, apo bashkinë e Fierit të lidhur me inceneratorët. Pra, ne jemi në duke bërë punën tonë. Nuk lidhet me momente dhe faza. Një parti politike është gjithmonë në mbrojtje të interesit publikut dhe qytetarit. Koincidencat me
fushatën me gjendjen parazgjedhore janë thjesht koincidenca kohore. Për çdo rast korruptiv, nga çdo bashki që vjen dhe faktohet, do jetë në fokusin e denoncimeve tona. Katerina Stanlari nga Ora News. Për te atyre denoncimeve që Partia Demokratike ka bërë, apo edhe iniciativave se ajo e një ditë më parë në qytetin e Elbasanit, por jo vetëm, a keni hequr dorë nga protesta kombëtare dhe në çfarë zgjeni me bashkëbisedimet me Partinë e Lirisë, pasi duket si një marrëdhënie tërhiqshme ose kput, ku jemi me organizimin në terren midis këtyre dy partive opozitare? Spari protestat nuk rëndësinë e tyre nuk e kanë tek hapësira dhe vendi ku zhvillohen. Zhvillohen në Tiranë, në Elbasan, në Vlorë, në Fier, në Vaun e Dejës apo diku tjetër në Cerrik. Protestat kanë formatet e tyre të ndryshme dhe nga organizimi, pjesëmarrja, por e rëndësishme është tek mesazhi dhe komunikimi që arrin të realizojnë me qytetarin për problemet që ka qytetari, sepse protestat kanë ndjekur ritmin e kërkesës së qytetarit dhe janë shndruar në protesta drejtuara dhe të organizuara nga Partia Demokratike. Dhe gjithë ky parashtrimim, në konkludim, për të qenë të saktë, do të thotë që nuk është përjashtuar asnjë protestë kombëtare, por nuk përjashtohet asnjë protestë lokale, edhe pas zhvillimit protestës lokale dhe pas zhvillimit protestës kombëtare. Do vazhdohet në formatet ndryshme, sepse janë qytetarët që po protestojnë, janë pedagogët që po protestojnë, do jenë studentët nesër që protestojnë, janë fermerët që kanë protestuar, do jenë mësuesit nesër apo infermierët që do protestojnë. Ne jemi në mbështetje të tyre, në mbrojtje të tyre, sepse ka mjaft presion dhe dhun që ata të mos dalin duke i kërcënuar, duke dhe i hequr pagën apo ndërhyrje tjera që shpresojnë si pas tyre të cilin kufizimin e protestave. Protestat do jenë të mdha, do jenë simbolike, do jenë me mesazhe të qarta, por nuk do ndalen asnjëherë. Në raport me pyetjen e dytë, të gjitha protestat që në momentin që kemi nisur bashkëpunimin kanë qenë të përbashkëta dhe protesta e Elbasanit e djeshme, ka pasur në prezencë pjesë të strukturave të Partisë së Lirisë në Elbasan, në bazë komunikimeve që dega e PD-s ka realizuar me degën e Partisë së Lirisë. Ndërkohë që marrëdhënia me Partinë e Lirisë është fare e qartë, nuk është tërhiqje mos e kput, sepse po çosh dinamikën e marrëdhënieve, është një marrëveshje ose marrëdhënie zgjedhore, dhe jo politike se janë të ndryshme, zgjedhore, sigurisht me karakter politik, ku janë të përcaktuara qartazi piketat. Kemi kandidat të përbashkët frontit opozitar, përfshi dhe Partinë e Lirisë, dhe Partia e Lirisë do ketë kandidatët e saj, si kurse partit e tjera të frontit opozitar, në listat e këshillave bashkiake. Pra jemi shumë qartë në këtë marrëdhënie. Zoti Poçi, Enkel Zhangoli, Klan News, ju thatë që tërheqja e LBE-t nga apelimi për çështjen e PD-s nuk është kusht. Por në qoftë se zoti Libia vendos ta çojë këtë çështje deri në fund dhe gjykata ta zon vendos në favor të zotit Alibiaj, a jeni ju të gatshëm për hir të bashkimit që kandidatët tuaj ti vendosni apo të çoni në zgjedhje me logon e vjetër të Partisë Demokratike? Tani nuk duhet bëjmë insinuata në bazë të tazëm. Un flas me atë çka ka ndodhur. Ankimimi është aligjor ose antiligjor për shprehen më saktë për publikun. Dhe si i tillë një punë e nisur në mënyrë antiligjore, vazhdon në mënyrë antiligjore, zgjidhet në mënyrë antiligjore, është logjik kjo dhe është dinamik. Dhe ne kemi kërkuar jo kusht këtë gjë, po kemi kërkuar që dëshira për bashkëpunim, për bashkuar demokratët, në interes demokratëve, siç edhe cilësohet edhe nga të tjerë, duhet të konkretizohet me veprime që bashkë shoqërojnë këtë dëshirë dhe ndërmjet tyre veprimi i tërheqjes së një ankimimi antiligjor, se nuk ka palë në ankimim, e kemi sqaruar se si bëhet regjistrimi juridik, se partitë janë vullnetë e tjerë, duhet të bëhet me këtë lloj dëshire, sepse kjo i vjen një pikpyetje shumë të madhe sinqeritetit dhe vërtetësisë së deklaratave që bëhen për bisedime dhe bashkëpunime. Çështja e logos është e zgjidhshme brenda frontit opozitar, fronti do ketë një kandidat dhe kandidatët nuk do jenë të loguar si pas partive, por do kenë logon e frontit. Jo më kotë theksohet
kandidati është i përbashkët. Kandidati në primare, këtu duket edhe ai bashkëpunimi, mund të jetë një njeri që vjen nga shoqëria civile, mund të jetë simpatizant i Partisë Lirisë, i Partisë Republikane, por që me votën e qytetarëve dhe votën e antarëve të Partisë Demokratike fiton të drejtën morale dhe politike për qenë ai përfaqësuesi i tyre. Dhe ai do veshë bluzën, fanellën e frontit opozitar. Në këtë aspekt, logoja jonë është e barabartë me gjithë logot e tjera, nuk ka paravendosja ose paracilësim ose parakalim të logos. Dhe kjo e zbe pak lojen jo të ndershme, të logos zyrtare të mbajtur pengë apo të gjërave tjera. Sepse janë mekanizma politikë që nuk janë shpikura, i ka provuar realiteti politik dhe ka dëshmuar që kur fronti është kaq i gjerë sa është ndërtuar tani, fitoria është më afër se sa kur partit kanë mini fronte apo janë të ndara nga njëra tjetra. Faleminderit. Faleminderit. Miru Takofshi.